Ambienti në toksoj që hajdutët përdorën për të realizuar grabitjen e degës së BKT-s në zonën e Ish-Bllokut në Tiranë, rezulton në pronësi të biznesmenit dhe botuesit të njohur Irfan Hysenbeliu. Ky i fundit mësoi se ka dhënë objektin një shpap me qira për 3 muaj, teksa këtë fakt e ka pohuar edhe kur është pyetur në polici. Mister për policinë dhe prokurorinë është fakti se si hajdutët kanë mundur të ndërojnë fishekun e derës së ish-papit, kanë hyrë brenda dhe kanë vjuar qetësisht misionin e tyre, që u finalizua me vjedhjen e 19 milion lekëve të reja. Kjo pasi pak metra larg ish-papit ndodhi policia private e biznesmenit Hysenbeliu, e pavarësisht kësaj hajdutët kanë punuar të qetë për të çarmuarin që ndante lokalin me bankën. Pasi kanë hyrë në ambientin e brendshëm të bankës BKT, ku ishte dhoma kasafort, kanë vepruar me mjete pune çekiç, dalta, kriko tek muri për betoni i dhomës kasafort e më pas janë larguar me shumën e parave. Policia dhe prokuroria vjojnë ende punën për zbardhjen e rrethanave të plota të kësaj ngjarje. Gjykata ka caktuar masën e sigurisë për drejtorin e filialit Luigi Gjonaj, teksa kalon në burg drejtorin e sigurisë të kësaj banke Florian Skara.